Përshëndetje, unë jam Gentiana, jemi këtu në ditën botërore të librit dhe unë kam zgjedhur të lexoj një fragment nga Djemtë e rrugës Pal. Në orën një pa një çerek, pikërisht në kohën kur pas eksperimentesh të gjata e të pafryqme në laboratorin e shkencave të natyrës, më në fund u duk në dritën e shkëlqyer të një tufe lambash, bunzen, të cilat së bashku lëshonin një dritë të gjelbër si ngjyra esmeraldit. Substanca që profesori po kërkonte prej kohësh, po pikërisht në orën një pa një çerek, thash fiks në atë minutë triumfuese, një organo manivelesh o shtiu prej ndërtesës së përtejme, duke mbytur për një herësh të gjithë seriozitetin që mbizotronte në sallën e laboratorit. Në këtë ditë të bukur marsi, dritaret ishin krejt të hapura dhe muzika hynte në klasë, së bashku me ajrin e freskët të pranverës. Ishte një këngë gëzueshme popullore hungareze, e cila prej organos të jepte përshtypjen e një marshi ushtarak me ritëm tërheqës, që i bënte të rinë të gëzohen, madje edhe të qeshnin haptazin.